Me të madhin që bën parashikimin e yjeve, Ilir Vrenozi. Patjetër. Gol 3 plus ta mreti. Këto janë yjet e tij, domethënë parashikimi i yjeve. Me këtë parashikimin e fundit Indri 3 plus i bërën qafë gjithë se nuk i doli. I morën qafë tan, por thotë rikuperoni, ka mundësi prep, thotë rikuperoni me parashikimet e ardhshme. Iliri është personazh i madh. Po patjetër. Ajo lidhja jote me Ilirin ishte edhe një vërtetim që aksi Shkodër Korçë do jetë gjithmonë i mirë dhe në futboll edhe në marrëdhënie jetë, më duket. Patjetër, domethënë me Korçën janë dy qytetari që gjithmonë edhe në histori kanë tregu kulturë, kanë tregu vlera, edhe mendoj që e kena shiju edhe me Ilirin, i kena qenë si mendoj një tavolinë kafet, pavarësisht se mendoj aty edhe për dinamikat që ka loja nuk lame as 10% të atyne gjanave si kishim me lanë, si për batuta, por edhe si mesazhe për me lanë për brezat e ardhshëm, për ato eksperiencat që na kena pas.